Paketa për të cilën ju më flisni, a bën që Meta në thonjzat eliminohet politikisht duke mos patur mundësin të bëhet pjesë e kuvendit në rast se diçka e tillë ndodh? Shikoni, është krejt e thjesht a thua shu Partia Socialiste përdori autoritetin, po sikur, po unë si jam në pozita në fakt, sikur mund të pyesja si e përdori me gjas, jo ju personalisht, po kushdo që bën një aludim të tillë, do të ishte në një lloj vështirësie që zotë të një përgjigje, do, për të dhënë një përgjigje se si, sepse autoriteti është një organ kolegial. Tek autori dhe ka antar që aty propozojnë akshili ministrave, si kundër ka antar dhe pisa me madhe antarve, janë ata që votohen nga kuvendi Shqipëris. Të mos harojmë që pisa me madhe tyre vjen nga radhët e të persekutuarve, është një ndër kushtet dhe kriterit në fakt që ka ligji për çdo njërin që kandidon tek autoritetet. Do se dhe mendoni pak tani që ne këta njerëz ti vëmë në këtë lloj drite, duke pretenduar që edhe këta që kanë qenë viktima të atij regjimi janë bërë sërish viktima sepse i përdor Partia Socialiste. Gjëja është e thjeshtë dhe e qartë si drita e diellit. Në ligjin për organizimin dhe funksionimin e autoritetit të dosjeve, ka një klauzol e cila pengon shikimin e të gjitha atyre dosjeve që më parë janë verifikuar nga Komisioni Bezhani dhe Komisioni Mezini. Pra, çështja e pastërtisë figurave politike nuk është një çështje re. Është një çështje më shumë se 30 vjeçare. Gjithmonë politika ka debatuar në këtë drejtim, por nuk besoj nuk ka debatuar me sinqeritet. Sepse është kujdesur, është bërë një lloj kujdesi që disa figura që kanë qenë të angazhuara në kohën e dikurshme të mund të vazhdojnë pa u cunuar. Pra të vazhdojnë të jenë pjesë e rëndësishme e jetës politike në vend. Dhe pikërisht për këtë klauzol, autoriteti i dosjeve na është drejtuar që ta rishikojmë ligjin dhe kjo klauzol që duket tërsisht jo logjike, tërsisht e pavend, të mos jetë aty në ligj, sepse ajo pengon zbatimin e ligjit.